lëndën në historisë për klasën e 5, do të bëjmë një përsëritje sërish në temat e klasës 4 dhe do të njihemi me simbolet kombëtare. Jemi njohur me to, por do t'ju rikujtojmë në klasën e 5. Një ndër simbolet tona kombëtare është himni i flamurit. Ktu është teksti i himnit të flamurit dhe figura e personazhit i cili ka krijuar tekstin e himnit flamurit dhe via melodike e tekstit të himnit flamurit. E dini që himni i flamurit është prezent në çdo aktivitet sportiv, në çdo aktivitet cilin bën krenar çdo shqiptar, dhe jo sportiv dhe jo vetëm artistik, kulturor e kështu me radhë, politik. Himni i flamurit është detyrim për çdo dhe në shkollë më të këndojmë çdo herë që fillon një vit shkollor dhe çdo herë që fillon një veprimtari ndryshe. Do të kishim që himni flamurit shqiptar i është kushtuar të gjithë shqiptarëve. I është kushtuar të gjithë shqiptarëve dhe ai është shkruar nga poeti ynë Aleksandër Stavër Drenova, i marrë shkurt me një emërtim të shkurtëzuar i cili quhet Azdreni. Ai u bë himn për shqiptarët që në 1912 pas shpalljes pavarësisë. Himni kombëtar i shqiptarëve ju kushtuar shqiptarëve për dashurinë që ata kanë për Adheun dhe për sakrificat që ata bëjnë për të patur një Adhe sa më të lumtur dhe sa më të dashur. Rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë dhe një qëllim, të gjithë atje duke u betuar të lidhin besën për shpëtim. Kjo shtirje që i bën Azdreni gjithë shqiptarëve që t'jenë të bashkuar në gjitha luftat që u nxjerrë përpara historia dhe në gjitha veprimtaritë jetësore të vendit. Prej lufteve që ai largohet, që është lindur tradhëtor, kush është burr nuk frikohet, por vdes si një dëshmor. Vazhdojnë akoma vargjet melodioze të krijuara nga Azdreni, duke përmendur edhe një herë që Shqipëria, në Shqipëri dikush që fillon luftën nuk duhet ta lërë kurrë. Për Shqipërinë të gjithë duhet shkojnë përpara dhe asnjë burr nuk duhet i friksohet luftrave për Adhe dhe fitores për Adhe. Pra, gjithkush për Adheun mund të ketë të shkruar dhe do mund të mbetet dhe dëshmor për lirinë e tij. Pra, edhe një herë Azdreni në të gjithë tekstin e këngës të krijuar prej tij për himrin ton kombëtar ka nxjerrë lart figurat e qëndrueshmërisë së shqiptarëve dhe sakrificën e tyre për të qenë një popull i bashkuar, i mirë drejtuar dhe mirë orientuar dhe i sakrifikuar për lirinë e vendit të tij. Kjo është via melodike e himnit të flamurit, nëse ju dëshironi ta dëgjoni himnin e flamurit të Republikës së Shqipërisë, kryeni hyrni në YouTube, dëgjojeni, përsosni, mësojeni më mirë tekstin e saj, dhe në çdo herë që ju dëgjoni një aktivitet të rëndësishëm, këndojeni atë, bëni krenar për himnin ton dhe për një nga simbolet tona kombëtare. Integrimi me tikun, me muzikën dhe me artin pamor, pra çdo të kërkuja këtu. Hyrje në YouTube për dëgjimin e këngës dhe himnit flamurit, dhe ky është linku që ju mund ta merrni dhe mund ta përdorni. Lidhja me artin pamor do të ishte përdorimi i ngjyrave, dhe ju e dini që ngjyra dominante të flamurit shqiptar janë kuqezi, i kuq si gjaku i heronjve dhe dëshmorëve tan, dhe shqiponja në vendosje të dy krenare, në vendosje të hapësirës së flamurit ton kombëtar. Çfarë do kërkoja? Mund mos vetëm ta vizatoni të flamurin, po mund të bëni edhe një veprimtari tjetër ekstra duke e modeluar atë me plastilin, duke u bazuar në dy ngjyrat tona kombëtare. Kuqezi. Flamuri i shqiptarëve. Flamuri i shqiptarëve ndër vite ka pasur shumë ndryshime. Është një flamur me fushë të kuqe dhe me një shqiponjë, dy krenare të zezë në mes. Në 1423-ën dhe në 1468-ën e përdori këtë simbol Skënderbeu në luftë kundër pushtuesve turqë bashkë me fisnikët që a i kishtë në jetë. Pra po të shikoni ndryshimin e shqiponjës nga njëri vit në tjetrin, kapsuar, flamur shqiptar kapsuar ndryshima. Ky është flamur shqiptar në 1423-shit i ngritur nga Skënderbeu për herë të parë në 28 nëntor. Të 1423-shit, më pas kemi flamurin që u përdor në 1920 nga Ismail Qemali në nëntorin e dytë
të përmendur në historinë e Shqipërisë për shpalljen e Shqipërisë pavarur, dhe më pas kemi flamurin që është përdorur në një periudhë caktuar kohore, në 1939 deri në 1943. Pra këto janë transformimet që ka pësuar ikona e Shqiponjës, por nuk kanë pësuar ngjyrat bazë të flamurit tonë. Flamuri ynë ka ruajtur gjithmonë ngjyrën kuq e zi. Do të kishim. Flamuri shqiptarëve ndër vite ju thash që ka pësuar ndryshime. Nëse do të shikonim këtu është flamuri që është mbajtur në instancat politiko-shoqërore të periudhës 1912-1914 për dy vite. Është vetëm Shqiponja dhe ngjyra e kuqe që krijon harmoninë. Ky është flamuri i principatave të Shqipërisë, po të shikoni janë dy kokat e Shqiponjave të veçuara me kthetrat ndarja, do të thonë principatave shqiptare, dy principatave shqiptare, dhe është periudha në cilin ky flamur është përdorur, është 1914-1920. Do të merrja flamurin që është përdorur nga 26 në 28, shikoni ngushtimin e Shqiponjës, pra kanë hikur ngjyrat e veçuara dhe ka dalë. Ky është flamuri i mbretërisë shqiptare, periudha e mbretërisë e udhëhequr nga mbreti Zog, të cilit ju shtua për krenaria e Skënderbeut, dhe ky flamur e pati jetë gjatësinë në paraqitjen e shtetit shqiptar nga 1928 deri në 1939. Për të vazhduar nga 1943 deri në 1944, ne kishim këtë plan. Dhe nga 1944-46 ne na ushtuan flamurin ton një simbol tjetër e kështu me radhë. Në fund fare ne do të kishim një flamur i cili e përfaqësoi shtetin e Republikës së Shqipërisë me një simbol të shtuar i cili është ylli. Dhe ky flamur na shoqëroi nga 1945, viti 1945 pas çlirimit të Shqipërisë nga fashistët dhe okupatorët gjerman dhe deri në 1992. Paraqitja e flamurit ton ishte sërish fusha e kuqe Shqiponja e Zez, por shtuar me një yll të kuq që ishte simbol i shtetit komunist atëhershëm. Nga 92 deri tani, pra deri në ditën në cilën e flasim, flamurin shqiptar ruan këtë paraqitje, ku në përgjithësi po të shikoni me kujdes ekranin, do të shikoni që ajo çka nuk ka ndryshuar kurrë në paraqitjen grafike të flamurit shqiptarëve është fusha e tij e kuqe dhe prezenca e Shqiponjës në qendër të këtij flamuri. Stema e Republikës. Stema e Republikës është një simbol tjetër i shtetit shqiptar. Ajo paraqet një mburojë të kuqe në mes të saj një shqiponjë dy krenare. Presërisht nuk i ndahet simboleve tona kombëtare e kuqa dhe Shqiponja e zezë. Stema e Republikës vendoset në çdo dokument shtetëror dhe hartohet që hetohet nga institucionet shtetërore të Republikës Shqipërisë. Stema e Republikës përdoret brenda kufive të shtetit shqiptar. Në që se flamuri në paraqet ne kudo dhe ngrihet dhe në institucionet ndryshme, për shumë në prezencat e ekipeve dhe të muzikantëve, artistëve, sportistëve shqiptar në arenat ndryshme, qoftë ato sportive dhe qoftë ato kulturore, stema e Republikës përdoret brenda Republikës Shtetit Shqiptar. Nëse ju do të ndiqni me kujdes grafikën, do të shikoni që dhe stema e Republikës ndër vite të ndryshme ka pësuar ndryshimet e saj grafike. Nuk i është larguar as kjo si puna e flamurit, dy simboleve qendrore të kuqes dhe simbolit të Shqiponjës. Kjo është tema e Republikës e përdorur në 1943. Në 1912, kjo është stema që përdori Ismail Qemali për shtetin e tij ku ai ishte kryeministri i parë i Republikës Shqipërisë. Stema tjetër e Republikës që u përdor gjatë periudhës 1928-1939 ishte kjo ku ruhet sërish simboli kuqezi, por duke shtuar dhe për krenaren me e Skënderbeut. Skema tjetër e Republikës i e përfaqësoi Shqipërinë gjatë sistemit monist të drejtuar nga Enver Hoxha për shumë vite, nga 1946 deri në 1990, e shoqëruar me yllën e simbolit komunist, ishte kjo e sa po treguara. Pra kujdes, stema e Republikës është një tjetër simbol i shtetit shqiptar. Çfarë do të kërkoja? Stema e Republikës vendoset në krye të çdo dokumenti që hartohet nga institucionet shtetërore. Personalisht kam zgjedhur t'ju paraqes ju dy formate të stemës së Republikës në dokumenta,
ju kam paraqitur formatin e Ministrisë së Arsimit të Republikës së Shqipërisë, si logot Ministrisë së Arsimit të Republikës së Shqipërisë, dhe si dokument zyrtar në paraqitjen e gjitha udhëzimeve dhe vendimeve që kjo ministri merr. Detyrë shtëpie. Detyrë shtëpie për ju kërkoj. Shkruaj tekstin e himit të flamurit. Paraqit me anë të vizatimit flamurin kombëtar shqiptar. Ajo që do të këshilloja ishte, kujdes në përdorimin e ngjyrave në krijimin e flamurit ton kombëtar. Por dikë që ka dëshirë mund ta modeloj atë me plastelin, duke patur parasysh kombinimin e bukur dhe menaxhimin e bukur të modelimit, qoftë të pjesës së kuqe të flamurit dhe qoftë të shqiponjës me ngjyrë të zezë që vendoset në mes të tij. Tek caktohet detyra e shtëpisë, besoj se jeni mësuar që më pas vjen dhe falënderimi im për ju. Të gjithëve, mos harroni. Shqipërinë e kemi në zemër, simbolet e saj kombëtare gjithashtu, dashuria për Adeun është detyrimi i çdo qytetari dhe njohja për vlerat kombëtare, historinë e kombit, njerëzit e shquar është detyrim. Pra, nga ju vogël shkërkoj, ta doni, respektoni dhe trashgoni në breza të gjithë historinë, çdo pjesë të historisë së Republikës tonë. Kalofshi ditë bukur. Miropafshim.